ju ka bluar që kjo pjesë. Në moshën më të mirë të jetës, kur do të duaj të punonte dhe të asiguronte të ardhmen e vetë dhe të familjes së tij, 32 vjeçari Mentor Ramadani nga fshati Komoglavi Ferizajt duhet të mirret me shërimin e plagëve të veta dhe të kërkojë drejtësi nëpër gjykatat e Kosovës. Në vitin 2016, ai u aksidentua në Gjakov, gjersa ishte punëtori firmës ndërtimore Euro AB, duke rënë nga 8 metra lartësi, me çrast kishte marrë lëndime permanente në njërën këmbë. Ai atje po kryente punën e salduesit, ndërsa deklaron se aksidenti kishte ardhur si pasojë mungesës së mjeteve të sigurisë në punë. Kur e kena fillu punën, se dhe që dhe jam rëzohën e, o konë ditë e ajte, kena shkuën në konë të punohën në Gjakov, të emlu një objekt me panel. O konë ditë të roshi, burë, kapak, dhe gjatë punimit të emlu objektin me panel, i kena posën panelat larkë dikon bi 20 metra. Dhe i kena ngrejë nga për aty, njënën për aty nuk të ngrejë, ku më shritë dhe i amërzu për një nalësie mbi 8 metra. Aty më ka u vedia, për një ku nuk e dija zvetëso, të riso, kërë më ka dollë mu vedia, mu drëdhë ke trupi, dhe i këmë pohën shruk të punës aty. Ta i mas një ku e kanë orën në emergjensa më kanë marë, më kanë quen në emergjensë në Gjakov, pe aty hit, me kanë dhënë ndihmën e parë dhe më kanë qohën për Prishtinë. Në kam i kam 14 shtrafa, plaka, nuk e di të risa. A ku do të në mimojt që të bëma kje dhe sot në jetë do të mimojt këtu në trapë. Krasë vështërsive gjatë shërimit dhe traumave të pësuara nga aksidente, traumën më të madhe këti të riu nga Komoglava, ja kanë shkaktuar organet shtetërore të Kosovës. Së pari policia në Gjakov, e cila si pas fjalve të viktimës, kishte fshehur rastin dhe së fundme gjykata e Ferizajt, e cila ja kishte përgjysmuar dëmshpërblimin e kërkuar për lëndim permanent gjatë punës në ndërtimtari. Vëllau i mentorit thotë se ishte dëshmitari këtyre padrejtësive që ju bën familjes së tij. Policia nuk e ka evidentuar rastin në Gjakov, domethënë që ka ndodhur aksidenti i vllavit. Na u dashën miquën edhe në inspektoriat policor me lajmëruar rastin, për me ardhën deri te ne arsyetim se jo raport, por një arsyetim në lidhje me rastin e vllavit. Vllavit i ka ndodhur aksidenti në ora 3, ata janë arsyetuar me faktin se kur kem shku na domethënë vend ngjorjes, kem hosme në rast tjetër. I kem dorëzuar ashta për mi përmi 200 fleta material në polici në Gjakov, ka pos ngjizime, ka pos fotografi, video, dhe me thonën raportet e mjekut që ka qenë Macedoni në trajtem gjitha, edhe kur kem shku në prokurori mas ofër një muji me kërku rastin, rastin a i kanë cilësuën si aksident i kjerëv, që bëhot, edhe fatmirësisht nuk ka jep aja me pyetje në lidhje me dokumentacionin që e kanë, realisht kanë qenë vetëm 3 fleta aty. Pikrejt qasoj lëndës që naja naja kemë jep. Na u është doshtë prapë dhe me thonën me bëmën kupja edhe një erat lëndë, ja kom lëndë prapë në prokurëri në Gjakov, edhe tash dhe me thonë që ka fillu në lënda penale atje në Gjakov, tash ka bo kërkisa avokati me, post shkresat e lëndës, prap nuk ka shkresat lëndës. Mu hup lënda prej policijës në prokurëri, tash prej prokurërisë në gjykot, këto është një dishka që neve na jep me besuën që aty o tu manipulu kjo punë, kjo proces. Pos fshjeve të lëndës nga organet e drejtësisë, në procesin e mentorit, dyshohet se janë bërë edhe falsifikime të dokumenteve. Avokati mbrojtës Buran Qosa, përfaqësues zyrtari familjes Ramadani, tregon se pas disa viteve, gjykata mori një akt vendim që mentorit të dëmshpërblehet me një shumë prej diku rreth 65.000 euro, që në muaj të i bie 65 euro, dhe kjo shumë erdhi si pasojë një kontrate të falsifikuar që u bë nga ana e firmës pas aksidentit, kinse ai kishte një kontratë me një pagë 250 euro, e cila nuk përkon me pagën e një salduesi. Ota e ka miratu vlerën prej 65 euro, me një arsytim ju ka referu pagës 250 euro, a në realitet është vetë gjykota që e ka kuptu
që kontratat janë bo në kuptim, veç, janë kontrata veç në kuptimin objektiv, shkruni. Në gjenja faktike aty nuk ka, është një formalitet. Gjenja faktike është 600-650, sepse punëtorët Kosovë punojnë edhe qëtunë. Edhe se cilë mundet me logaritë që u kumë bitë 600 euro poga. Këtu bedësoj që gjykota themelore Ferezaj ka gabu, edhe shpresojmë që na ta kuptojmë shpejt prej gjykotës themelore që i ka morë veprimet për me njoftu prokurorinë themelore me njëcu procedurë ndaj pronorit e Europit që kanë nënshkru në emën të mentor Ramadanit, edhe për dy vepra penale, për falsifikim në shkrimi edhe për veprën penale, vërtetimi për bojtës pa vërtet, sepse në atë kjo aje ka që një kontrol të cila nuk përkën me gjendën faktike, fillimisht nuk ka qenë në shumë nga vetë pola, në nën tjetër nuk përkën asë me elementin kryesur të një kontrol të për punën, e cila është poga, poga raore. Mentor Ramadani thot se krahas lëndimit, dhëmbje të madhe pas aksidentit i ka shkaktuar edhe injorimi i plot nga ana e ish punëdhënësit të tij, i cili nuk ishte interesuar as edhe për një telefonat. Pas përpjekjeve të vazhdueshme që për këtë rast të marrin prononcim nga përfaqësues të firmës Euro AB, të njëjtit na drejtuan tek avokati tyre, i cili përmes telefonit tha se në vendimin e gjykatës për caktimin e dëmshpërblimit ndaj palës së dëmtuar, pala e paditur ka parashtruar ankesë. Pa ku bën ankesën zojë është në ankesë. Nuk kam çka thon çka thën. Ju mundi e ka edhe pala kundërshtare që ju ka thon juve, e ka ankesën tamë, ju mundi më shpjegoj pse asaj. Unë e s'moj tash tjetër fërë me thonë. Unë e di ato, unë e kuptaj dhe atë person, sa e është atë si njeri edhe me kam në indje që ka ndoha i rasti, po unë s'kam shka thonë tjetër pas të që e kumë thonë në anglisë. Unë jam pale e kompanijës, tashë nuk moj tash pa bisedu me kompani me dalë, me fole, me di që ka me fole këto fërë, s'munde ma shto. Par anglisë e kini bari jo. Avokati i mentorit paralajmëroi se pala e dëmtuar do të bëj kallëzim penal nëse gjykata themelore e Ferizajt nuk inicion procedurë ndaj pronarit të firmës Euro AB për veprat e dyshuara penale, falsifikim të nënshkrimit dhe vërtetimi përmbajtjes së rreme. Krahas procedurës së gjyqësore në Ferizaj për të njëjtin rast, po mbahet edhe një gjykim tjetër në Gjakov, në të cilin firma e apostrofuar akuzohet për mos ofrim të kushteve të punës, përkatësisht për mungesë të sigurisë në punë.